Zot e Prisha, faleminderit që pranuat të ndanin me telshikosit alpse veprimtarin tuaj në Suedi. Në kohën kur ju mbërritët në Suedi, cilat kanë qenë peripecit tuaja të para? Çfarë ju detyroi të braktisni vendin tuaj? Spori, ju faleminderit për rrugën që keni bërë për vizitën e juve në Skandinavi dhe konkretisht në Shopingut. Si të filloj përgjigjen pyetjen e juve, me të vërtetë valet e jetës ishin të tilla. Vitet e 80-ta, 90-ta për Kosovën, për shqiptarët e Kosovës ishin vitet e vështira. Sidomos ishin të vështira për klasën intelektuale shqiptare të Kosovës, të cilët ishin në sytë e regjimit serboslav në atë kohë. Kemi në atë periudhë dyndjet e mëdhaja, kemi shpërnguljet e mëdhaja të shqiptarëve në të gjitha këndet e Evropës dhe të botës. Shqiptarët e Kosovës, sidomos klasa intelektuale, ishin të përsekutuar. U mshelën shkollat, u mshelën universiteti, shtëpit e komunikimit ose mass mediat, televizioni Prishtinës, Radio Prishtinë atëherë. Fati i njëjtë ishte edhe me mua edhe me shoqën time, sikurse me shumë me qindra mira bashkon bastier. Edhe pa planifikuar u gjendëm këtu ku u gjendëm. Pas mritjes tuaj në Suedi, si nisi veprimtari juaj këtu? Si njerëz, si intelektual në veçanti, njeri nuk mund të zhveshet nga përgjegjësia morale, nga përgjegjësia intelektuale, e aq më pak nga përgjegjësia kombëtare. Sidomos kur u gjendëm në këtë hapësinë, në këtë largësi me qindra kilometra, me mijëra kilometra prej vendlindjes tonë. Këtu nuk ishim vetëm, takum shumë bashkombas tjerë, të cilët gati pa menduar në detalje, kishin shitur pasunit, kishin braktisur vatrat e tyre, kishin marrë fëmijët me vete, kishin tërhek fëmijët, nxjerrë nga shkollat, sepse jeta në Kosovë ishte bëhe pa durushme. Duke u gjindë në rrethana të tilla, kur njeri u takon shpirtin e vetë, trupin e vetë, kombin e vetë, kur takon gjitha ta fëmi, këto nuk mund të ndihet indiferent pa hyrë, pa marrë përgjithsi, për të organizuar sa do kudo jetën kulturore e me qëllime që ta ruajmë gjuhën, ta përtrim, ta ripërtrim, ta ruajmë folklorin, traditën, gjithate që është kombëtare, sepse nuk e dishim se sa dhe të qëndrojmë, sa është koha qëndrimit tonë. E zakonisht, kër një riu, pëthojnë, kër pinoj një vend huj aty, është rrezikshë edhe të mbetesh, të vendosësh. Nga këto rrethana, nga këto pikpamje, u ndim të detyruam që të bëjmë hapa konkret, që të organizojmë bashkombasit tonë, në mënyrë që të integrohemi në shoqërinë e re, suedeze, duke i ruajtur atributet tona kombëtare, duke i ruajtur ato që është çështja bërthama jonë, kultura, gjuha, traditat, edhe të ruajmë identitetin tonë kombëtar shqiptar. Sa mendon se ja keni arrit qëllimit me të gjitha këto që jeni munduar të bëni? Si mendoni, a e kanë ruajtur fëmijët shqiptar gjuhën, a e njohin kulturën tonë, a njohin historinë e vendit të tyre? Domethënë sa ja keni arritur ju këtë lloj qëllimi, domethënë. Kemi orë 1992 këtu, në këtë tempull të librit në bibliotekën e qytetit këtu në No Shopping, 1995 kemi hap perden e kulturës shqiptare për herë të parë. Kemi futur brenda në këtë tempull, kemi pas javën e kulturës shqiptare për 7 ditë me piktura, me skulptura, me poezi, prozë, me filma, dokumentar shqip, me ekspozit dhe me ushqim tradicional shqiptar, jemi mundu që të lejmë gjurmë tona të para në mesin e publikut ose vendasve suedez këtu në Në Shopping. Që nga jo kohë nuk jemi ndalur. Jemi përpjek të bëjmë maksimumin tonë, duke ditur se nuk është të lehtë, sepse faza, koha integrimin në shoqërinë suedeze, merë kohën e vetë. Mos njohja gjuhës në fillim, gjuhës suedeze është vështirë të jesh në kontakt me institucionet të tjera. Mirë po, ne si shoqatë kulturore, shqiptare, Iliria, këtu në Shoping, kemi arritur që të organizojmë mësimin plotësus në gjuhën shqipe, sepse kemi mendu që mësimi i rregullt në shkollat suedeze nuk ka qenë ndoshta i mjaftueshëm, edhe krahas mësimit plotësus, kemi zhvillu edhe aktivitetet tjera kulturore,
këngë valle, recitime, recitale. Kemi pas temat ndryshme për kulturën shqiptare, për gjeografinë shqiptare, në gjitha tregat shqiptare, jo vetëm Kosovën. Jemi fokusu të emrat që imbojnë fëmija jonë, Shkodran, Alban, Shkoder, Elbasan, Berat, e pasaj Kosovës, Malet, Liqenin e Drilonit, fëmija mbojnë emrat tilë, kështu që jemi mënu përmes emrave konkret fëmive, të gjojmë edhe ato objekte geografike në Shqipëri dhe në Kosovë, që bashkë me fotografi të ju përkujtojmë identitetin e emrit të tyne. Duke kaluar në për te, kemi arritë që të kaluar në për identitetin e gjunës tonë, kulturës tonë, geografisë tonë, historisë tonë. Edhe në këtë njërë, kemi arritë që disa generata arresht të pasurojmë me informacione për gjuhën, për kulturën. Besoj se kemi arritë mirë, sepse në qenë se reflektojmë kohës sotit tashme, në mujë nëndorë, këti viti kemi pasë festën e pavarësisë Shqipërisë në një restoran të bukur, në një atmosferë të kançme shumë të bukur, me fëmi tonë prej moshës 5 vjeqare dhe në 18 vjeqare, ku kanë valzu valën e Tiranës, valën e Shotës, valën e Trupojës, edhe me recitime me kanë kemi kalu të gjitha treva shqiptarë, kemi kalu shumë bukur. Dhe më thonë, kjo është një vullje e mirë që neve si prind ose si të rritu na jep shenjat që të mos pushojmë si punuari, si përpjekuri për të punuar me këta fëmi, për të shpërndar gjuhën dhe kulturën, edhe për të avancu matutje. Si u angazhuat në veprimtarit që kishin të bënin me çështjen kombëtare, ndonse largat dhejot? Ishte nevoj, ishte domosdoshmëri e organizimit tonë, sepse në qoftë se të të paracitin para subjektit politik suedez, është shumë më lehtë paracitër si subjekt i organizuar, qoftë juridik, ose qoftë grup njerëzve. Juridik mendojnë atë aspektin e organizimit tonë, në regjistrimit të shoqatës, si person juridik para organeve gjedhë se këto, si do mos është zyra tatimeve, ose skatëverke, që i thëmë në suedisht. Edhe, kur jeshtë si subjekt i organizuar, atëre dëpërtimin, për para organeve suedeze, se në mërëndinë organeve suedeze e ki mat lejtë, nga se paracitë është në emën të shumë njerëzve. Në këtë aspekt kemi kryua dhe shoqatën kulturore shqiptari, Liria. Pastaj, si individ mund të këtë jeshtë i sukseshëm. Mirë po, kjo është një pasuri ma shumë personale, ose i grupit ose interesit në ngushtë familjar, ndërsa si subjekt, si shoqëri organizumi, je ma i sukseshëm në qoftë se e pret ose e merë përdore dhe atë bashkat vetarin që ndërson nuk e ka kualifikimin tonë profesional ose nuk është nivellit të njëjtë, mirë po para subjektit shtetëror suedez, para qitër si subjekt shqiptar në qoftë si i organizuar mirë, në qoftë si i koordinuar mirë, në qoftë si ki harmoni dhe bashkëmonim edhe me njerës të komunitetit të tonë. Në këtë aspekt jemi organizu, kemi bashkëpunu, edhe pse kemi pas thymje, kemi pas përpjedze, tatë pjedze, por jeta është të tjilë. Në Suedi keni ushtruar një sër detyrash që kanë të bëjnë drejtë për së drejti me organizimin dhe angazhimin e shqiptarve. A mendoni se ja keni dalë në këtë mision fisnik dhe shumë impenjativ? Nuk ka qenë letë, por mendoj se jemi ndër shoqatat që kemi posë sukses masë shumë të në këtë aspekt. Mendoj që kemi arritë që të komunikojmë me të gjithë bashkon basit tonë, të cilët kanë qenë pashtu të organizuar rrëth shoqatave të ndryshme. Mendoj që kemi arritë të kontaktojmë edhe me institucionet tona shtetërore, përfaqësit diplomatike, njerës që punojnë në përkonsulata ose në për ambasada, në për atashit kulturës, edhe që të ambasadës Shqipëris, edhe të Kosovës ma vonë, por edhe me gjithë shoqatat tjera që veprojnë në Skandinavi edhe në Suedi. Këtë kemi arritë falë neutralitetit tonë. Për ne partit politike, për ne rrymat e ndryshme, biznisi, këngëtarët e mdhej, paratë e mdhaja nuk kanë qenë primare.
Për ne primari ka qenë neutralizmi, kemi qenë të hapur ndaj të gjitha shoqatave, nuk kemi këshyrë partit politikë, ose pikpamje të ndryshme, simpatit e antipatit. Kemi qenë shumë të anshëm, kemi qenë shumë korekt, edhe i kemi përgjit ftesave të atyre që në kanë të pamër përësysh se qëfar simpatie kanë për cilin krah politik. Ato për ne kanë qenë edhe mbeten sekundare. Jemi njerëz të cilët të shërojmë bashkëpunim me gjitha shoqatat. E dim se shoqata jonë i pasuron shoqatat tjera në qofë se kemi aktivitetet përbashta, njësoj se kurse shoqatën tonë e pasurojnë shoqatat tjera kur kemi aktivitetet kulturore përbashta. Bashkimi bën fëqin e lidh urat rejat mitsis, neutraliteti është faktor vendimtar e cili na përmirëson në gjuhën e komunikimit tonë, sepse na jemi të mirë, shumë të mirë, shkelqyshëm jemi si shqiptarë, shpeshare kemi problemin komunikimin edhe mënyrën se si komunikojmë kulturën e komunikimit si e thujmë fjallin. Dhe aty mund me vrapa, ka shumë e lindu një anë i tjetër mirë, po kemi qenë të kujdeshëm këtë aspekt si shoqat. Me të vërtet kemi bërë punë të mirë, në përgjësi, flasë për gjithë bashkëdhëtore tonë në Shoping që jemi dhe në Ostrijotland, këtë region në Ostrijotlandit, sepse kemi edhe viso komuna, fëqinje, të cilët gjithmonë në kanë bashku kur kemi pas aktivitetit tona kulturore. Cili është misioni, synimi shoqatës Iliria në Suedi? A është kjo shoqatë në mundësi bashkimi për shqiptarët nga të gjitha trevat që punojnë e jetojnë në Suedi? Po, pajtohëm me pyetjen e juaj. Me të vërtet shoqata Iliria ka si synim bashkimin e shqiptarëve. Bashkimin rreth asaj që është kombëtare. Gjuha, kultura, zakonet tona pozitive, janë ato që gjithmonë duhet t'i ruajmë. Kemi edhe amanet nga të pare tona, nga prindërit, nga babalare tona, që ku do t'jeni gjuhën, kulturën, traditën, mos e humni. Kemi obligim të përcjellim të fëmijët të tjerë, që po rritën tonë, në mënyrë që t'i bojmë ballë asimilimit, edhe për një, ku sa ma gjatë që është e mundshme. Në aspektin tjetër, shoqata duhet edhe jemi në të vizion të komunikimit edhe me asociacionet tjera të kulturës, sepse jemi të vedishëm që fëmit tonë që kanë lindë këtu në Suedi e por rriten, sot i takojmë në profesionet ndryshme. Sot kemi fëmi përgjimtarë e shqiptarë që kanë arë në kohën e para luftës në Kosovë, ose gjatë luftës në Jugoslavi, ku kanë arritë dëpërtojnë përmes shkollave të larta, universiteteve, edhe në nivellet më të larta profesionale, kemi mjek, kemi jurist, kemi inxhinier, kemi profilit ndryshme. Bile kemi njerë që edhe përfaqësojnë parlamentin evropian, ose kanë tendenca politike që të përfaqësojnë Suedin në parlamentin evropian. Kur ata fëmi kanë tatëri, kanë prejardhje shqiptare, edhe i janë të mishnum me atributet e kombit, sigurisht që dhe t'jenë ambasador të mirë, edhe për Shqipërinë, edhe për Kosovën, në ato nivele politike evropiane, ku synojmë të arrimë edhe Shqipëria dhe Kosova. Në këtë aspekt, dhe më thonë, roli i shoqatës, edhe në aspektin e mbrenshëm, të organizativ, përmenojnë komunin e Norrköpingut, në regionin e Ostrijotlandit, ku ne veprojmë, pastaj në gjithë Suedi, në bashkëpunim me shoqata tjera, me institucionit tona shtetërore që kemi këtu po ashtu, edhe pse jo të bashkëpunojmë edhe me shoqata tjera jashtë Suedis. Kemi Norvegjin, kemi Danimarkën, ku edhe shpesh marrim edhe ftesa nga Danimarka për aktivitetet tona të përbashkëta. Pastaj kemi përmes kontakteve të ndryshme letrare, orve politike, menarja, po mendoj prej orve tjera letrare, kemi kontakte edhe me shoqata tjera si Motra, në Zvicër, ose në Gjermani, ose në qytetet tjera të Evropës. Cili është komunikimi shoqatës me selit diplomatike të Shqipërisë dhe të Kosovës në Suedi? Komunikimi shoqatës kulturore shqiptare Iliria, këtu në Norrköping, me institucionet shtetërore dhe të Suedisë edhe të Kosovës, me përfaqësit diplomatike, është pozitiv, është i mirë. Keni gjetur mbështetje nga këto institucione këtu, do më thënë, keni kërkuar dhe keni marrë mbështetje nga këto institucione këtu në Suedi? Të thamë të drejtën, nuk kemi kërkuar ndo një ndihmë, sepse kemi qenë të vedishëm që stafi, personeli, administratës dhe i ambasadës ka
nevojë për integrim, për njoftim me lidhjet me shoqatet edhe me komunitetin shqiptar këtu. Mirë po jemi mundu që t'i ofrojmë njohuritë tona profesionale, ambasadës dhe korit diplomatik për mes lidhjave telefonike, për mes kontakti telefonik, për mes internetit, në njërë që t'i jemi në lindjit përbashta, t'i jemi në komunikim. Lidhën me këtë, kemë pas kontakte me ambasadën e Kosovës, ku kemi qenë, ku unë e kom përfaqësu shoqatën, Iliria atje, dhe jemi mundu me formu rjetin e jurizdve në Suedi. Dhe më thonë, ka qenë një rjet ku bashkohen të gjitha fuqit juridike për si resurse, ndihmes edhe të ambasadës, po edhe dhe biznesit shqiptar që ka fillu të lëllëzoj në Suedi. Kemi pas kontakte atje, kemi taku njerës që janë kompetent ambasadës. Saj për këtë ambasadës shqiptare, asë të Shqipërisë, unë i kom pas ma shumë kontakt indirekt për mes zotit Ulmar Kvik, sepse i ka qenë i integruar ma ti për me kontaktet edhe me Shqipërinë edhe me personelin e ambasadës. Kemi taku ambasadorin e Shqipërisë në një ditë të kulturës në Universitetin Uppsala, ku kom qenë bashkë me zotin Ulmar Kvik. Kemi fotografi edhe kontakti shumë pozitivin nga, ose përjetimi pozitivin nga i takim. Ka qenë një shijen prej Shqipëri, ose në smaka Valbanien, ku jënë marë dy qytete krahësuse, Shkodra si qytet universitar në Shqipëri, edhe Uppsala si qytet universitar në Suedi. Edhe kemi bynë atë ditë aktiviteteve, fotografi, këngë, Shqipe, edhe kemi bënë farë krahësimit të në dy qyteteve. Prezenca e ambasadorit ka qenë madhështore, sepse jep atë vullin, atë peshen, seriozitetit, aktivitetit kulturore dhe të rëgon interesimin e shtetit për kulturën. Pastaj, komunikimi jonë ka qenë në nivel shumë të mirë, edhe po të rëgjë po të thomë që përshka ndoshta hapsines ose kohes, largësis fizike, por edhe dalimeve në integrim, sepse Suedia si shtet ka ofru më tepër azil kërkuze ose njerëzve të cilët kanë marrë leje qëndrimi se sa shtetet tjera përëndimore evropiane. Në këtë aspekt, nështa nevoja për dokumentacione, për viza mes, të më thonë, komunitetit shqiptar dhe ambasadës ka qenë pak ma e mangët, nuk ka qenë e nevojë sësa që shka qenë në Zvicër ose në Gjermani. Kjo ka ba që sigurisht nështa lidhjet ose kontaktit tona me ambasadët tjenë pak ma të zbehta. Mirë po, si shoqëtë kemi marrë ftesa, kur ka qenë dita e shpallës për varsitë Shqipërisë në cilësini më safirit ose përfaqësuesit shoqëtës, në këtë aspekt kemi pas kontaktit. Po, me institucionet suedeze, si është këtë komunikim? Sa i përket komunikimi tonë me institucionet suedeze, ngelin ma shumë në soazat e nivellit lokal, komunal, sepse lidhjet tona direkte si shoqat, nga në shopingu me komunat tjera, nuk kanë qenë ashtë të mdoja, është ajo ndarja administrative, se cila komun ka kompetencat e veta, autorizimet e veta, saj përket nivojës e shoqatave. Ne kemi komuniku me komunin e në shopingut, e janë sektoret përkatëse, të cilët përkujdesin për kulturën edhe për aktivitetit e shoqatave me këtë sektor të komunës. Këtu në shoping është kulturuk fritids konturet, është një zyre për aktivitetit lira edhe për kulturë në përkëthimin shqip. Afërsisht. Aty kemi figuru si shoqat, kemi marrë ndihmë materiale prej tyre kur kemi pas nevojë në fillim për blerjen e disa veshjeve kombëtare. Veshjet kombëtare kemi blerë në qytetin e Prizrenit, mirë po financimin ose mbështetjen e kemi marrë për herë të parë prej komunës në Shopingut, të cilve ju falenderojmë në mënyrë zyrtare ose mënyrë oficiale. Sepse ka qenë ndihmë e cila neve na ka dhënë Kurajo
për me shku ma tutje, me vazhdu ma tutje me aktivitetet kulturale. Jemi mëndu që ato veshë këmëtare të i përdorim njërë sa ma të gjatë, të ozgjasim jetën duke i përdorë mirë, duke i larë, duke mos i damtuar, sepse nuk kanë qenë nivellit lartë, kvalitetit lartë, cilësis lartë, por duke i rujtur, jemi mëndu që të i përdorim gjenerat pas në gjenerate. Në fillim kanë qenë numrat ju të përstashëm se fëmini kemi pasur shumë të vegjel, edhe robat ishim pak më të mëdhaja, por mënyrë improvizative i kemi përdorë ashtu që plisin dhe të kanë identitetin këmëtar, tirqit, gjamadanin ose i lekën me Shqiponja, po simbolet këmëtare gjithmonë, sepse ato janë duk, pasaj në përfesta kumëtare, kanë qenë si një simbolike, kanë shmele për fëmijët tjerë, të cilët nuk kanë qenë aktiv në shoqat, mirë për i ka tërhek në gjyra, koloriti i veshës kumëtare, koloriti i valeve tona, i ritmit tonë muzikor, i ka tërhek edhe fëmijën tjerë, por i ka provoku edhe prinderit tjerë, të cilët në ashtë nuk kanë gjetë kohë për mi për fëmijën shoqat, por ko pas kohë, edhe ata jenë aktivizu, kështu që kemi bërë punë të mirë, që komunikojmë edhe me komunitetin tonë, por edhe me organet. Kemi kontaktu edhe me shoqata të tjera, të cilët veprojnë poshtë në komunën e Norrköpingut, edhe këto shoqata janë përfaqësuese të kulturave të ndryshme. Kemi pas për gjitha kultura, dhe kulturën në Amerikës Latine, edhe të finlandeze, edhe kulturën suedeze, por edhe kulturat të tjera, të ishë Jugoslavisë, kulturën bosnjake, pastaj kemi pas kulturat somalisë, afroamerikane, kemi pas gati shoqatat tjera që veprojnë Skandinavijës e në Shqipërinë, kemi pas kontakt me ta në njërin direkte, ku kemi shfaq programet përbashta. A mund të bëhet më shumë për shqiptarët në Suedi në kuadër të organizimeve dhe cili është mesazhi që do të përcillni ju përmes Alpses? Po sigurisht që mund më bëhet më shumë. Kurse si skuqzojmë timi të kënaqur me punët që i kemi bërë ose punët që jemi duke i bërë. Unë do të jem modest, më shumë të përqendrohen në përgjithësinë tonë të mbrendshme këto. E pasaj të reflektohem në ndihmen tonë nga jashtë. Kur thonë nga jashtë, mendojmë atë për nga shtetet tona, si që është Shqipëria, edhe Kosova, për të cilën mendojmë që është një periud kaluse deri sa të bashkohem, të jetë vitë të qëllimi definitiv, nuk e dinë cfarë shekullin cilin vetë, mirë po e kemi ato andrat tona. Mendoj që komuniteti shqiptarë, diasporën përgjësi, konkretisht në Suedi, masi jemi në Suedi dhe përflasim nga kjo perspektiv, duhet të jemi ma modest, duhet të zhvillojmë ma shumë kulturën tonë të komunikimit, duhet të lajmë thymjet, simpatit politike, të rrimave të ndryshme. Kemi një qëllim, jemi mërgjimtar, fati jetës në ka lidhë këto, valë të jesë në kanë përru këto, kemi fëmi që po lindin, e kanë lindin, po rritin, është fatbarësi që po edukohen një pjesë e madhe, po shkojnë për universitete, duhet të shfridzohen të krim një brom të mirë pozitiv, një material të mirë, që gjitha to që i kemi pozitive, që lamë gjeneratave tjera. Shpresoj që gjuha e komunikimit mes trive do tjetë gjuhë ma e mirë, ma e butë si sa e jona, sepse është normale, na që kemi ardhë dhe jemi shpërngull pak në mosha, pak ma të shtymi, kemi barë me vetë atë dozën e patriarkalitetit që i kemi, atë mos tolerancën pak inatit i kemi, pak dozën. Temperament, jo, selqa, jo, kjo e ka drejt. E gjeneratët tona, mendoj që gjithë kanë ka pak drejt, shkolla tolerancë vjen të urrit ma tepër, gjuha e komunikimit edhe kultura e komunikimit vjen të ngrit nivelin ma të lartë, për në është më rëndësi që ato elementet negative, sa dhe që dëvogla që të jemi të mënohëm të iruim për veti, të ishtim gjepa, edhe të shkujmë në varë me to, të vdesim me ato intrigat të tonë në qose i kemë, ato stuhet me shpërndat e këtë rritë tonë të fëmijë tonë, të lajmë të rritën të shdosh të mirë, me të parit mira, unë besoj që perspektiva shqiptare dhe tjetë shumë e mirë, edhe në tarë.
kjo e dokumenton, kemi Rita Oren, kemi Nora Strefin, kemi shumë artist Dua Lipën, kemi edhe prej Shqipërisë artist Beberegjën, kemi Merita Halilin, kemi një arsenal të artistëve tonë, njerëzve të kulturës që edhe në Amerikë edhe në gjithë Evropën kanë bërë bomë kulturorë. Kemi Nan Terezin, kemi Skënderbeun, kemi, kam është knatësi kërë flasë për Skënderbeun edhe për potencialin tonë kulturorë. Edhe këtë në Shopengi kemi pas një ditë për Skënderbeun bashkë me Zotin Ulmar Kveki, cili në mënyrë në gjuhën suedeze, e ka bo një krasim në mes Skënderbeut edhe një bashkohaniku ti, një mreti të asoj kohët danez, kështu që ka qenë një ditë shumë interesante, kur një suedez, plak, flet për Skënderbeun, dokumenton fotografi edhe një ambient suedez para bashkëtetarëve shqiptarë. Është naci. Kështu që përmendoj që lidhjet tona me atë dheon duhet të zhvillojmë atë tje, absolut. Kemi shumë çka të marrim, sepse kemi detin në Shqipëri, kemi kulturën, kemi gjithë ato monumentet kulturës shqiptare në Kruj, edhe në gjithë Shqipërinë. Kemi prekazin e Adem Jasharit në Kosovë, kemi Gullogjanin, Iluan Haradinajt, kemi shumë, kemi malit e rrugos, mushën plot me lavdi, kemi malsin, plavën e gusin, në më thonë truje shqiptare që na epin frymzim, na epin energji edhe na rrisin në even diaspor, me frymzim edhe me gjitha ta që kemi durim, të punojmë edhe të afruhim njënim e tjetërit, sepse gjdo vizit që i bojmë Shqipërisa dhe Kosovës i frimzon fëmijët tonë që edhe këtu këtë janë me bëdi shka matë madhe për Shqipërin në ato rëthana, në ato momente kër ja petë rasi në shka edhe për i këtujt, edhe për Gjermanisë, edhe për Suedisë, edhe për Zvicës, edhe për gjithkojt të bojmë ato që ka mundi me matë mirë edhe për vetën tonë këtu, për komunitetin tonë këtu edhe për Shqipërin, edhe për Kosovën, edhe popullin atje. Në këndvështrimin tuaj, si e shifti misionin e Alpsesë në Suedi, pasi është televizioni parë në Suedi për të gjithë bashkomasit tanë që ndodhen në të gjithë botën. Nga këndvështrimi im, televizionin Albse në Suedi e shoh si një arritje në shumë të madhe, një mass medium që na ka munguar që sa kohë, sepse na përveç lajmeve që kemi pas përmes Radio Suedeze ditarin një kohë shumë më përpara, nuk kemi pas qasjen e televizion tonin ose në radio konkret, e kështu matë madhe pa këmë vërënumit. Besoj që këj televizion do të jetë një ur komunikimi edhe në mes shoqatave tjera, sepse për mes kanalit tuaj, sigurisht që do të bëhet një informim më i madhë, më i gjithanshëm për aktivitetet kulturore shoqatave të ndryshme. Do më thonë, do të jetë një tavolin, do të jetë një tryz ose një sofër e bashkimit të gjitha shqiptareve, të gjitha shoqatave kulturore shqiptare, por edhe të asociacioneve tjera, duke besuar se edhe informacionet nga ambasada e Shqipërisë dhe Kosovës, edhe nga institucionet tjera, nga bashkësit tjera, por edhe nga rjeti i biznesit do të jenë më të mëdha, sepse ky kanal televiziv sigurisht që do të përcjellë informacione, mesazhe, njohuri të reja për gjithë atë punë pozitive që do të bëhet edhe që po bëhet në Suedi. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve në këtë aspekt, në këtë perspektivë, ju dëshiroj shumë suksese punë të mbarë. Dëshiroj të jeni transparent, na takoni të gjithë neve, na vizitoni. E di që ndërsa Suedia është e madhe, gjatë në kilometrë, nuk do të arrinin se cilin pikë, sepse aktivitetet tona ndodhë të jenë të koordinuën të njëtën kohë, njëtën ditë, mirë po jeni gjithë mund të mirë së ardhën, aty ku mund të gjeni hapsinën e juve. Ju falenderoj edhe njëherë, edhe suksese në veprimtarinë tuaj. Faleminderit edhe për jush, për vizitën e punë të bashkë, suksese, gjithë të mira.